Gazment Bardhi, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, është sonte me mua në studio. Zoti Bardhi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirëseerdhët. Do të luftojmë me çdo forcë për të përmbysur regjimin, tha sot zoti Lulzim Basha në fushatën e tij në Përrethe. Ku dhe si do të luftoni për të përmbysur regjimin? Pa diskutim, ajo që ka ndodhur në 25 prill nuk është vullneti i shumicës shqiptarëve, sepse vullneti i shumicës shqiptarëve ishte që në Shqipëri të ndodhte ndryshimi dhe ndodhte ndryshimi real. Prandaj Partia Demokratike ka tashmë një mision që ja ka ngarkuar shqiptarët 25 prill dhe që do duhet ta çojë me çdo mjet dhe me çdo formë deri në fund. Vullneti i shqiptarëve për ndryshim, vullneti i shqiptarëve për një jetë më të mirë në Shqipëri, vullneti i shqiptarëve për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa, do duhet të realizohet me çdo mjet dhe me çdo formë. Sigurisht që nuk është ky momenti për të shpalosur gjithë taktikën e aksionit që do ndjek Partia Demokratike, po e sigurt është që atë vullnet të shumicës shqiptarëve për të bërë realitet ndryshimin, Partia Demokratike do duhet ta çojë deri në fund. Cili është fundi? Fundi është realizimi i vullnetit shumicës shqiptarëve. Një qeveri që e zgjedhin shqiptarët dhe që nuk diktohet as nga aparatet krimit, as nga dhuna dhe aktet e dhunës krimit organizuar, as nga pushteti i bërë njësh me krimin dhe as nga aparatet e korrupsionit të ministrave apo ish ministrave të qeverisë Edi Ramës. Qytetarët do duhej që në 2021-shin të votonin si qytetar europian, të shprehnin vullnetin e tyre në mënyrë të lirë dhe të vendosin ata se kush do duhet të ishte qeveria që do t'i drejtonte në 4 vitet e ardhshme. Për fat keq, kjo nuk ka ndodhur 25 prill. Në 25 prill ka ndodhur një masakër elektorale, ka ndodhur